abuzime me medikamentet për kosovarët në Durrës, ndërkohë që kosovarët ankohen që për ta skaj ilaçe mjaft farmacist pohojnë të kundërtën. Tashmë, medikamentet e ndihmave janë shndruar në objekt biznesi për farmacitë e qytetit bregdetar. Një prej farmacistëve dursak thot për Klan se janë të shumta rastet kur persona të ndryshëm na ofrojnë ilaçe me çmimin e tregut, ndërsa vet kosovarët jo afrojnë ato me çmim shumë të ulët. Ndërkohë që spitali i qytetit vuan për ilaçe, pasi aty ushtrohen 20 deri në 30 persona në ditë. Për përballuar këtë situatë vështirë është vënë në ndihmë dhe farmacia Nën Tereza që jep medikamente të paguara nga fondet e bashkisë. Shumë shpejt për kosovarët do të hapet një farmaci tjetër që do të shpërndajë medikamente të siguruara nga Bashkia e Durrësit në bashkëpunim me bashkinë e qytetit italian Anconos. Megjithatë, edhe vetë zyrtarët lokal dursak duken skeptik për përmirësimin e furnizimit me medikamente, pasi edhe vetë kosovarët duan të përfitojnë nga situata.